di design innovazione, no, vero? Ndër të tjera, ata prezentuan një rrit për ngritjen e gjërave për mes vinqave, një mbajtës të motorit për të cilin është përdorur kauçuk natural nga rrënit e lulje radhiqeve, si dhe shirita të ndryshëm robust dhe të fort nga goma. Përveç këtyre, Contitech prezantoi një lloj dyshemeje shumë të lehtë për industrinë e aviacionit.